A e mora atë pjatën, atë pjatën e pizzës dhe ti nga Rama që ishte dizenjuar nga Rama? Jo. Nuk e mora? Nuk ta dha? Nuk ta dha. Jo. Po s'ka që se kam bërë një tepsi me dizajnin tim orë. Po kemi tepsi të byreku të orë. Që kemi... Kjo është një dizajni imi, është tepsi byreku. Mund të bësh byreku dhe kjo nuk fshihet. Po... Po i rishof pak ato frymëzimet e dhaj që i ka i qikë shtu si... I ka abstraksion. Abstraksion. Po, shiko dhe mund të gjesh vete, më shumë, kur jemi mërzitur, kjo gjëra të sjellë pozitivitet. Gjyra ka. Gjyra ka, po. Është një dhurat nga mënyrë të flasë, një tepsi byreku e dizenjuar vetë nga unë. Urdo? Bot byreku mërë. Po, byrek, pastiche, fli, mund të bësh, çfarë të duash. Ka vlerë, më besoj që ka vlerë. Okej, d'akord. Ja jep çdo të ftuari, ka që nga puntata i gjithkoj, është fiksuar me, do me thënë, ruaje se kushe di qëfar, qëpimi do mari, pas 5-6 vjetës. Okej. D'akord, tani, Lorik, themi pak tek atmosfere komtares. Flasim pak për futbolin. Si është situatën? Situata është një situatë sigurisht shumë pozitive. Mhm. Do bëhet e jashtë zakonshme në momentin që e kombëtarja ka mbyllur për, le të themi, këtë edicion, vetëm për faktin që pavarësisht që gjasat janë shumë të mira dhe në kualifikim dhe me lojen që po bojnë çunat dhe me frymën në cilën po e japin, por festohet në momentin që e ke mbyllë punën.